duhet të besojmë në videot që shikojmë në internet, apo jo? Na ndiqni. Përshëndetje të dashur mi, si jeni? Shpresoj të jeni sa më mirë. Unë jam Roberta dhe ky është kanali im i YouTube-it, Roberta Vlogs. Sot kam menduar që të bëj disa beauty hacks or makeup hacks. Nuk i kam provuar më përpara, por do i provojmë së bashku dhe të shohim sa ja vlen. A duhet të besojmë në videot që shikojmë në internet apo jo? Na ndiqni. Atëherë, beauty hack i parë që do provojmë do jetë rregullimi i vetullës, lamination at home. Me çfarë do thoni ju? Është kjo gjëja got to be quhet. Le ta provojmë. Kam parë shumë persona në YouTube, në Tik-Tok që po e provojnë me këtë. Unë e kam marrë tek Super Drugs ose tek Boots, tek njëra nga këto. Marrim pak. Një pasqyrë këtu. Ky beauty hack do ishte perfekt në një vetull më të hollë. Ishte super. Më tregoni në komente sa u trembët nga 1 tek 10. Beauty hack i radhës që do bëjmë është eyeliner me këta, me pickatore. Po, do e bëjmë nga ky syri këtej, apo këtej. Marrim pickatoren, marrim edhe eyelinerin. Do e luem këtë pjesën këtu. Faktikisht nuk ta mbush shumë mendjen, po të shohim që të bëhet. Okej, e lyem, nuk besoj se shikoni. Bëhet. No, it's a big lie. Mënyra se si e bëj penelin kohëve të fundit është kjo, thjesht mbaj syrin hapur edhe nga bishti fa 2 sekonda puna. Të syrin tjetër nuk po e lyem siç po e shikoni dhe arsyen do e kuptoni tani. Besoj e keni parë atë trendin, një gjysmë fluture këtu tek cepi i syrit. Nuk e di nëse do vendos atë roz apo këtë blu. Perfect. Besoj e keni vënë re që blashi kohët e fundit po përdoret masivisht, kështu që ta provojmë. Atëherë do bëj kështu. Oh my god. Ky është e haku që ja kisha me raku, me thënë drejtën.
E që se vëndëshim që s'do më pëlqej. Njerëz më falenderoni që nuk ishte nevoja të provoni të budallikun e shtëpisë tuaj, por unë nuk vetë sakrifikova për ju. Big no. Kjo ishte edhe video ime për sot, shpresoj shumë që t'ju ketë pëlqyer, shpresoj t'ju ketë ndihmuar nëse edhe ju keni dashur t'i provoni por nuk keni pasur guxim. Mos harroni të bëni subscribe, mos harroni të bëni like nëse ju ka pëlqyer gjithmonë, mos harroni të më bëni follow në Instagram. Tani që shikoj nuk jam edhe aq keq me këtë blush. Më tregoni në komente se cila nga beauty hacks ju pëlqeu, e preferuara ime janë vetullat lamination, më në fund e gjeta një zgjidhje, ju përqafoje.